kombëtar të integrimit evropian, Komisionit për çështjet evropiane, të komisioneve të përhershme, të komisioneve të posaçme dhe të gjithëve ju, kolegë e kolege të nderuara, dëshiroj t'ju siguroj për mbështetjen time të pakursyer dhe angazhimin maksimal dhe të përmbushjes së këtij prioriteti strategjik kombëtar, i cili është njëkohësisht prioriteti numër 1 i kuvendit Shqipërisë. Pavarësisht partive apo ideologjive, Evropa është ëndra dhe destinacioni ynë i përbashkët. Prandaj në këtë ditë shënuara për gjithë ne gjej rastin të bëj thirrje kolegëve opozitar, që duke i respektuar bindjet e tyre politike, orientimin dhe vlerat perëndimore në respekt të kushtetutës dhe të ligjit, si dhe në emër të Shqipërisë Evropiane, të bëhemi të gjithë bashkë për përshpejtimin e realizimit të ëndrës shqiptarëve, Bashkimit Evropian. Këtij realiteti ndër më të bukurit dhe më të dobishmit e njerëzimit dhe qytetërimit bashkëkohor. Faleminderit. Vijojmë me rendin e ditës. Po, zonja Koti, keni kërkuar fjalën për procedurë. Ne sot jemi vonesë se këtu jashtë jemi rrethuar të gjithë me një gardh pekuri, që dhe pse nuk kemi të përjashtuar, nuk kemi lejuar të hymë, dhe të gjithë kolegët e mia që nuk janë të përjashtuara janë prapa kësaj dere, se garda nuk po i le, janë zoja të nderuara të këtij parlamenti që janë atje jashtë. Tani, ose garda të marrë masa që të lejojë deputetët, të cilët nuk janë të përjashtuar të jenë këtu brenda dhe të lejojë të seancat të vazhdojnë normalisht, o ndryshe këtu po na ktheni në një diktaturë që vetëm ju e dini. Të gjitha kolegët e mia janë atje jashtë. Merrni masa një orë më përpara. Ju lutem, zonja Koti, mos ngatroni konceptet, të bësh detyrën, nuk është diktatur, të respektosh rregullat, nuk është diktatur. Të gjithë deputetët që janë të dënuar, janë të lirë të hynë në seancë, ashtu si dhe punonjësit e gardës, duhet të lejohen të bëjnë punën e tyre, pa u fyer, pa u shtyr, pa u djegur me cigare, pa u dhunuar, pa u sulmuar. Do ju lutesha të respektoni gardën e Republikës dhe punonjësit e gardës së Republikës. Deputetët të cilët janë të përjashtuar për shkak të akteve të rënda të dhunës që kanë ndodhur në këtë sallë seance dhe jashtë, sigurisht nuk mund të hynë. Të gjithë deputetët e tjerë janë të mirëpritur të hynë. Faleminderit. Vijojmë me rendin e ditës. Miratimi i procesverbalit të seancës plenare të datës 3 tetor 2024. Proces verbalin e keni marrë në mënyrë elektronike. Ka ndonjë vretje? Jo, miratohet. Edhe njëherë, deputetët që nuk janë të përjashtuar, janë të lirë të hynë në seancë. Këtë e di garda dhe kushdo. Për të tjerët, ju lutem, respektoni gardën dhe ata punonjës policie që nuk ju kanë asnjë borxh. Kalojmë te njoftimet. Ju njoftoj se në kuvend, gjatë kësa jave janë depozituar 2 projekt ligje nga Këshilli i Ministrave dhe 2 projekt ligje propozim deputeti. Titullin e çështjeve depozituara e gjeni në sistemin këtu në sallë, ndërsa materialet në sistemin i parlament dhe në faqen e kuvendit në internet. Ju njoftoj se në datë 9 tetor 2024 u mblodh konferenca e kryetarëve, e cila miratoi programin e punës për periudhën 14 tetor 2024 22 nëntor 2024 dhe kalendarin e punimeve të kuvendit për periudhën 14 tetor 1 nëntor 2024. Ju njoftoj se me shkresën numër 3786, datë 9/10/2024, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, në bazë të nenit 7.3.1 të rregullores kuvendit, ka paraqitur kërkesën për caktimin e deputetes Desantila Tahiraj, antare në grupin e miqësisë Shqipëri-Azerbajxhan. Ju njoftoj se me datën dhe me shkresën numër 3793, datë 9/10/2024, deputeti Jurgis Qyrbja ka njoftuar heqjen e dorë nga mandati i deputetit. Në bazë të shkronjës B të pikës 2 të nenit 71 të kushtetutës së Shqipërisë, ju njoftojmë mbarimin përpara afatit të mandatit të deputetit kolegu ton për shkak të dorëheqjes. Sa më sipur,
në mbështetje të nenit 164.1 të ligjit numër 10.019, datë 29.12.2008, kodi zgjedhor i Republikës Shqipërisë, ku vendi i Shqipërisë ka detyrimin ligjor për të njoftuar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për krijimin e vakancës. Vijojmë me rendin e ditës. Interpelans, Zoti Sheu, më ngjan që keni të njëjtën kërkesë për procedurë si zonja Koti. Zoti, po, Zoti Sheu, keni fjalën. Shiko, kjo që po ndodh parlamentin shqiptar sot është i grushtetit vërtet. Ktu po bllokohen deputetët në sallë. Mbrapa së derës që keni ju atje, janë deputetët gjoja të padënuar nga ju. Edhe të tjerë janë dënuar me arbitrare, po janë padënuarit. Dhe garda nuk përgjët fuzën të kalojnë të derë shtu. E kuptoni që shdo të kjo, të vendoset rendi ushtarak në parlament. Zoti Ministri i mbërëshëm, janë efektiv të tua, që janë të jashtë. Dini atje, shikoni të shbërët. Disiplinoni njërësit, zbatoni regullat. Nuk ka njeri në botë, forës të blokoj deputetit në parlament. I keni atje në bazerës, nuk ka ndodhur kjo këpun kur. Kam qënë vitin 91 deputet. Kur për të një majko, flasit e i. As njerës ka ndodhur në gjithë tjilë. Edhe në momentet më të vështira s'ka ndodhur. Kjo është një krim kundër demokracisë. Kjo realisht është godita më e fortë e parlamentarizmit. Dhe që këto ditë sot nuk ka më parlament Shqipëria në të mënyrë. Ju e shkatruat parlamentin shqiptar. Ju e kthyer në të gjendje. Ju rënuat demokracinë shqiptare. Duke filluar që nga arrestimi politik i kryetarit të Partisë Demokratike Sali Berisha. Duke vazhduar tashmë me moslejimin as deputetëve këtu në sallë. Ku ndodh kjo? Kjo ndodh vetëm në grushtet e shtetit. E kuptoni ç'është kjo? E kuptoni rëndësinë edhe përgjegjësinë e madhe që po merrni mbi kurrizin tuaj për të shkelë kaq të rëndë demokracisë, për të situatë në realisht tërësisht anormale e papajtueshme me rrugën evropiane ku duam të shkojmë. Merrni masa zonja kryetare. Atje keni deputetë pas derës. Nuk janë dënuar, nuk ka asnjë masë detyre, nuk janë aty. Zoti ministri po shkoni ju atje. Ik, disiplinoni njerëzit tuaj atje, efektivët tuaj, të cilët po sillen si bandit atje. Mbrapa së derës, duke shtyrë deputetët, duke mos i lënë futen mbrojë, janë futur me duke u shtyrë me ministryre. Ku ndodh kjo? A ka një shembull të tillë në Europë që mund ndodhi gjë të tillë? A ka shembull të tillë në botën demokratike që ndodhi gjë të tillë? Nuk ka kurrë. Ky është kulmi i represionit mbi demokracinë dhe mbi të drejtat kur fillon të shkatërrohen të drejtat e deputetëve. Kur ju seleksiononi mbrapa së derës, kush deputet do të futet në parlament, kush nuk do të futet në parlament? Tu ka marrë fund çdo gjë pra. Tu është çdo gjë mbaruar në këtë mënyrë. Prandaj ju lutem shumë që gjërat mos degradojnë më tepër. Meni masa këtë sekond. Hapni dyert futen deputetët, të paktën ata që nuk janë dënuar, të vinë këtu, të ulen këtu në të sallë, se nuk keni asnjë të drejtë ti dënoni, ti daloni. Ju keni përgjegjësi penale për të çfarë bëni. Duke filluar që nga ministri i brendshëm, që nga ju si kryetare e parlamentit, që sepse forcat e rendit të parlament bartë nga kryetare e parlamentit dhe të gjithë nga ju keni një përgjegjësi morale të nderuar kolegë që jeni këtu të sallë. Se ajo ka bërë njëri kurrë të gjë në historinë e parlamentit të Shqipërisë. Faleminderit zoti Sheu. Po bëni ju. Faleminderit zoti Sheu. Zoti Majko keni fjalën. Personi që sapo komentoi është përveç se është kolegu im i vjetër, ka qenë edhe kryetari i Partisë Demokratike në një periudhë shumë interesante në thonjza për demokracinë, kur kryetari i Partisë Socialiste në atë periudhë ka qenë burg i dënuar disa vjetë, dhe e bënte burgun në Tepelen. Avokati aktuali Zotit Berisha ka qenë prokuroriti. Besoj që do të mbaj mënd precedentin. Tani, Zoti Sheu, unë më mendoj që këtu është vëndi për të kujtuar shumë nga e kaluara. Nuk është vëndi. Unë ju respektoj juve dhe kolegët e Partisë Demokratike. Tani unë për ju si ish kryetari Partisë Demokratike, me qënë se për mëndët dhe të kaluarën, kam vetëm një pytje. Zotri, me qënë se përmëndët përgjegjësin politike, duat ju bëj vetëm një pytje cilën do doja përgjigje nga ju personalisht, merë një mikrofonin, bëhuni gati. Pse keni hedhur Molotov në godinën e Partisë Socialiste gjatë protestës suaj? Kjo nuk ka ndodhur asë në shtator të 98-ës, kur politika ka shkombyrë plumba me njëri tjetrin. Dua përgjigje nga ju. Pse keni hedhur Molotov, si e konsideroni këtë akt, çfarë do më thëni ka kjo, përgjigjen tuaj, zotri.
Jo, zoti Vasili keni fjalën. Zoja kryetare, atje tek dera, gardistët nuk na lanë, sepse thanë kemi urdhër sa të filloj seanca. Tani, kjo është një turpi pa dëgjuar. Rrini për jashtë, megjithëse jeni dënuar, megjithëse jeni të superkontrolluar, sa të filloj seanca. Pra ta mbajmë bosh pa opozitën që të hapim seancën. Këto thonë ata që varen nga ky ministri brendshëm. Edhe për vetëm për këtë arsye, kjo ndalet dhe pa verifikuar situatën, ku njerëz pa dënuar rrin atje, deputet pa dënuar rrin atje tek holli, kanë kaluar telat e parë, edhe duhet kalojnë në telat e dytë dhe këtë do na shisni për normalitet. Ne këtu s'kemë ardhur të bëjmë as histori, as prralla. As për treguar njerëzit kanë goja, s'kanë goja, u dhëmba, s'u dhëmba goja, flasin a nuk flasin. Tu turpi po konsumohet atje. Një vend që bdje ka brohoritur që me dhe me kemi hapur negociatat, ja ky është parlamenti me hekura, me njerëz veshur me ashtu bluzat kakia atje keni atje, që çfarë bëjnë atje luftojnë. Dhe pastaj është një grup tjetër që është këtej në të djathtë, i cili hyn i qet, hyn i shoqëruar me sipas rastit kur për përgjegjësitë që kanë edhe me bodyguardët për katës, janë të preferuar të buzqeshur se parlamenti është i tyre. Në rast se keni këtë lloj parlamenti në mendjen tuaj, do të thotë që keni instaluar një regjim i cili ka shkelur rregulla e kushtetut e s'mund të pres më normalitet. Ju na keni prur me i sallë, e thoni vazhdojmë normalisht. Ku do vazhdojmë normalisht? Keni marr masa, keni nxjerr urdhër ju për dënuar deputetët edhe financiarisht. Ku ulen deputetët? Kjo është sallë e parlamentit? Ky është normaliteti. Këtë quhet normalitet, ja. Zoti që është këmb, unë jam këmb, ne jemi këtu. Ky është normaliteti. Do rrim këmb. Këtë quhet normalitet. Nuk vendosni dot normalitet ju. Ju tërëm normaliteti. E tregoni prralla nga e kaluara. Që të tërë. Edhe për dhunën. E historitë e dhunës janë pa fund e pa. Prandaj, merri përgjegjësi që keni, bolle për të zhvegun, sikur dëgjoni, sikur lexoni rendin në ditën sa në filmat parë këto, dhe zbritën e ka rrike shkoni atje në hol, se ata thonë, nuk ju lëm sa të filloj seanca, kanë thënë këtë fjalë aty, në sytë tonë, se çfarë dhe kemi ne me fillimin, mos fillimin e seancës, si deputet, kemi mandat deputetit, s'kemi masë mëshkimore nga ato dënimet që bëni ju si gjyqet e në Verogjës, dhe jemi bërë sallë, dhe në ndalojnë e në avën gjoksin për para, janë, i kemi dhe të filmuare që të mos kenë mundësit të gjinjen. E vendosni do të këtë regull, apo jeni pa aftë për të vendosur? Kjo është pytja. Kjo është parlament që do regullat barabarta, nuk është meraku vetëm si do gëzosh e do knaqësh këta. Është problemi si do sigurosh barazit tërve. Nëse bëndot, thuaj se bëjdot, edhe deklaroj e këtuj se bëjdot, të të konsiderojmë që si e kryetare, je thjesht një marionet atje që të kanë vënd bësh qokë në radhës partisë. Po ata e kje atje, dire qikoj ku i kje atje. Shkot. Po, fjala për zotin Braçë. Nderuar kryetare, me thënë drejtën, ju i bëtë thirje disa herë deputetve që janë të padënuar të Partisë Demokratike që të hynë në salë. Unë do doja që të bëni thirje dhe Partisë Demokratike që të lejoj deputetet e padënuar të hynë në salë. Se kjo është historia, kjo është historia, që e kanë me njëri tjetëri. Nuk e kanë asë me parlamentin, nuk e kanë asë me këtë palën që e quenë normale këtu, e që vërtet është normale brënda salës parlamentit. E dyta që duhet të them, tek historia nuk quam në. Ne folëm për atë që ka ndodhur jo më larkë se sa, dy ditë më përpar, e që ka të bëjmë me perspektivën e europiane të ardhmen e Shqipërisë. Jo me të shkuarën e Shqipërisë, po me të ardhmen e Shqipërisë. Natyrisht që këtu ka dy botë, një botë që punon dhe sheh të ardhmen, dhe një botë tjetër që kërkon me çdo kusht të mbajë në të shkuarën. Dhe në qoftë se rrim tek e shkuara, përsëri e kanë gabim shumë, dalin shumë keq. Tek historia e shkuar nuk vajtëm ne. Shkuan këta. Dhe po ja u them sinqerisht, me që unë pandi dhe zoti Salih Berisha kemi ngelur më të vjetrit këtu, do doja që të kujtoja që unë jam zgjedhur deputet në vitin 1996. Kur zotria që është atje i la Partisë Socialiste vetëm 10 deputet. Ja ai, ai zotria që është atje. 10 deputet, 10.
Dhe unë me thënë drejten, jam një ndër ata, i nënti, thot Klosi, që kam hyrë në parlament i larë në gjak. Jo si ata që janë atje për jashta, po i larë në gjak. Dakord? Dhe kur kam hyrë në këtë sallë të parlamentit në prill të vitit 1997, Tirana nuk ishte me gardh hekuri aty për jashta për të rregulluar hyrjen normale të ca njerëzve që duhet sillen normalisht. Jo, ishte nën shtetërrethim. Shtetërrethim që drejtohej nga shefi i shtabit të përgjithshëm të shtetërrethimit, që ishte kryetari i shikut i asaj kohe. Dhe zotria që ishte kryetari PD-s vinte këtu dhe na sulmonte ne. Po jo vetëm ne, edhe ata që kishin organizuar grushtin e shtetit, njësoj si sot, Shtetet e Bashkuara të Amerikës e të tjerë partnerë perëndimor të Shqipërisë. Pra në qoftë se do të shkojmë tek historia, historia përsëritet, por kur përsëritet në trajtën e vet, nga fillimi deri në fund, komike. Ja kjo është. Faleminderit. Zoti Sheha i ka fjalën dhe pastaj Zoti Shehu. Zonja kryetare, kam disa muaj që pres të kryej një interpelancë me Ministrën e Mjedisit në lidhje me trafikimin e mbetjeve toksike nga porti Durrësit, ku media si Zëri Amerikës edhi ndyshime se jo vetëm janë trafikuar mbetje toksike shqiptare, po janë trafikuar mbetje toksike të importuara në Shqipëri. Dhe do doja shumë ta bëja këtë interpelancë në fakt. Ministria do t'japi përgjigje, po në një vend normal ministria duke se dhënë përgjigje në prokurori. Por kjo nuk ndodh në Shqipëri. Qartësisht nuk ndodh. Zonja kryetare, është e pamundur që të bëjmë detyrë në këto kushte dhe është detyra juaj. Zonja Hoti, ndalni aktet tuaja të rënda. Herën e kaluar keni ardhur në parlament me benzin në çantë. Është vepër penale. Dilni jashtë nga parlamenti. Ju keni ardhur, keni bërë një krim. Keni ardhur në kuvend me benzin me vete. Ju lutem mos provokoni, mos cënoni, mos dhunoni deputetët. Deputetët ndihen të cënuar nga ju. Këto janë akte dhune të papranueshme, dilni jashtë nga seanca. Ju keni rrezikuar jetën e deputetëve. Zoti Doda, ju po rrezikoni jetën e deputetëve në këtë sallë. Ju lutem garda, merrni masa, jeni e përjashtuar nga seanca, dilni jashtë dhe për veprat tuaja ka kallëzim penal. Me ju do merret Prokuroria e Republikës së Shqipërisë dhe spaku duhet merret me ju, zonjë. Prokuroria e posaçme duhet merret me ju, nuk duhet merret kjo sallë seancash. Zoti Doda, ju lutem uluni në vend. Dilni jashtë, jeni e përjashtuar nga seanca. I lutem gardës të verifikoj se çfarë ishte materiali që u hodh mbi deputetët. Duhet verifikoj. Zonja Hoti dhe Zoti Doda, dilni jashtë nga sala. Keni rrezikuar jetën e deputetëve. Dilni jashtë, jeni të përjashtuar. Të dy. Dilni jashtë. Zoti Hoxha, ministri i Brendshëm, keni fjalën. Zoti Hoxha, keni fjalën. Zoti Doda, jeni përjashtuar nga seanca. Dilni jashtë. Ju lutem verifikoni materialet që janë hedhur në sallë. Zoti Hoxha, keni fjalën. Të nderuar deputet,
Dëshiroj të informoj opinionin publik se këtu nuk bëhet fjala për deputetët që janë përjashtuar dhe hyrjen e tyre. Garda e Republikës është duke kryer detyrën. Një pjesë e juaja e cila nuk po i përmbahet rregullave dhe regjimit të kontrollit të brendshëm, të cilat atëherë këtu bëhet fjalë për zjarrvënie të qëllimshme, të gjitha provat do të fiksohen dhe do të bëjmë një kallëzim penal drejtuar prokurorisë. Faleminderit. Zoti Sheu, keni fjalën. Këtu po mashtrohet. Këtu po mashtrohet rënd. Jashtë janë deputetët që nuk janë dënuar. Nuk është partia demokratike që ndalon, po janë ushtarët tuaj të jashtë që ndalojnë. Janë deputetët tu që kërcënojnë me kokë, deputetin tu si braçja pak përpara. Ki kujdes kokën i ta. Çfarë do kërcënime që bëjnë sa në parlamentit? Çfarë do kërcënime që bëjnë sa në parlamentit? Ku jemi këtu? Kjo është terror. Kjo është më shumë se grushteti. Kjo është terror i vërtet që bëhet në këtë parlament. Ja, atje janë deputetët që presin. Nuk është e vërtet që i ndalon kush nga Partia Demokratike. Janë ushtarët që i ndalon atje jashtë. Që si lën? Ja, ne u futëm. Me zor të madh u futëm. Ka të tjerë që presin të futen atje. Ka zbatuar të gjitha rregullat e përparshme. Po këtu mashtrohet. Sepse ju po shkatroni dhe doni qëllimisht të shkatroni parlamentarizmin. Të shkatroni të godin, që është simboli demokracisë. Kjo është zëri e uaj. Godinës së demokracisë në vënd nuk i vjet zjarri, Zoti Sheu. Dakord? Nuk dhunohen deputetët, qofshin deputet të shumicës apo të opozitës. Akti i pengimit të ardhjes së deputetëve këtu në këtë sallë për të kryer detyrën, ju e dini shumë mirë që urdhrat jepen diku tjetër. Të gjithë deputetët që nuk janë përjashtuar janë të mirë se ardhur. Madje un kam dhe keqardhje për deputetët e opozitës që janë të përjashtuar, të cilët nën urdhrat të paligjshëm nuk vinë të kryejnë detyrën e tyre, janë të penguar, janë të kushtozuar, janë të urdhëruar nga tjetër kush për mos të respektuar zgjedhjet dhe votën e tyre. Zoti Koçi ka fjalën dhe më pas Zoti Mediu. Zonja kryetare, faleminderit. Kjo që po ndodh nuk është mosbindje civile, kjo është përpjekje për luftë civile. Kjo nuk është një luftë kundër korrupsionit. Kjo nuk është luftë për të sulmuar PSD-n e bashkisë. Kjo është një luftë për të mbrojtur PSD-n e Sali Berishës. Kjo është një luftë për të mbrojtur korrupsionin. Kjo është një luftë për të sulmuar drejtësinë dhe spakun. Nuk ka lidhje fare me pastërtinë e politikës, me politikën e duarve të pastra. Kjo është politikë e duarve të pista, të opozitës. Kjo është një luftë kundër qeverisë birokratike të Shqipërisë. Çfarë është? Zonja Vokshi, mos shkoni. Zonja Vokshi, mos shkoni deputetit Koçi. Fusha në majtëse të natës. Ju po dhunoni deputetin Koçi. Zonja Vokshi, largohuni. Ikë gjë tjetër. Zonja Vokshi, të sigurisë lart. Kto duan luftë civile. Nuk janë për demokraci. Zonja Vokshi, largohuni nga aty. Ju do heq vretjen. Rendi në parlament. Nuk keni asnjë të drejtë të dhunoni deputetin e shumicës, Zotin Koçi. Nuk keni asnjë të drejtë dhunoni deputetë kuvendit Shqipërisë, largohuni. Kështu që ne po ta Zonja Vokshi, largohuni prej aty. Nuk keni asnjë të drejtë të dhunoni deputetët e kuvendit Shqipërisë. Zoti Koçi është në të drejtën e tij të paraqes dhe të shpalos mendimet e tij, ashtu si deputetët e Pakicës sapo folën. Zonja Vokshi, uluni në vend. Uluni në vend, zonja Vokshi, uluni në vend. Vetëm sjellje prej gruaje nuk po bëni ju sot e s'keni bërë ndonjëherë në kuvendin e Shqipërisë. Faleminderit Zoti Koçi, Zoti Mediu, keni fjalën. Do t'ju lutesha ju dhe kolegëve deputet që ta lëmë çik më njanat patetizmin për demokracinë dhe integrimin evropian. Për sa kohë në këtë parlament ka më shumë gardistë se deputet.
Kjo është një situatë jashtëzakonisht e rëndë dhe e turpshme. Nuk ndodh në asnjë vend. Bashkimit Evropian për më tepër vendet që aspirojnë Bashkimin Evropian. Të përjashtosh deputetët në grup nga opozita do të thotë ti hapësh rrugë çdo gjëje që ka interes majoranca e çkelësh interesat e qytetarëve shqiptar. Prandaj zonja kryetare është e detyrueshme që të hiqen gardistët. Të ulet dhe diskutohet për të zgjidhur problemin dhe këtë ngërt që ka kapur parlamentin shqiptar. Ky parlament duhet të funksionojë sipas detyrimeve kushtetuese që ka. Ky nuk është parlamenti i qeverisë, zonja kryetare. Ky është parlamenti i deputetëve, deputetëve të zgjedhur nga qytetarët. Deputetët në mënyrën si përjashtohen, në mënyrën si trajtohen, bën baki vetëm parlamentet e vendeve të botës tretë. Prandaj mendoj që ka ardhur koha dhe i bëj thirrje dhe kryetarit të majorancës të ulet dhe të gjejë rrugën e komunikimit. Në qovë se vërdet ato që themi me patetizm, me mendim apo pa mendim, kanë minimalisht ndonjë vlerë. Ju lutem, zonja kryetare, largoni gardën nga parlamenti. Është e turshme, është e papranushme që të rrethohen deputetet dhe kjo sallë kthehet në sallën e gardës dhe jo të kuvendit Shqipërisë. Zoti Shalci, keni fjalën. Kemi humbur bollko, e nderuar kryetare, dhe duhet vijojnë. Dhe shiheni si një katandisur. Shiheni katandisur. Ja. Zonja Hoti, largoni nga deputeti Shalci. Sinqerisht, nuk e di në kaq shumë thërmia sa jeni shpërndar se kush i përket kujt partije. Dhe keni gjë parasysh. Do doja, nuk e di që i kam për para, dhe thënë drejtë, nuk e di kujt partije i përket. Jeni thërmuar dhe jeni katandisur sa që nuk di të them se kush i përket kujt. Por, kërkesa ime, frikë e bashkia juaj. Zonja Bokshi, zonja Hoti, nuk keni asnjë të drejtë të qëndroni aty dhe të pengoni deputetin të kryej detyrën. Gjithsesi, kam një kërkesë. Nuk keni asnjë të drejtë të qëndroni aty. Boll, kohë kemi humbur, nuk kanë shqiptarët kohë të humbasin duke u marrë me mbeturinat e skaluarës. Le të vijoj me agjendën. Kemi shumë punë për të bërë, shqiptarët presin shumë prej nesh, le të vijojmë me agjendën tonë të reformave. Mirë, faleminderit. Zoti Dule, keni fjalën. E nderuara zonja kryetare, në radhë të parë do dëshiroja të filloja me një këshill dashamirëse për ministrin e brendshëm. Besoj se e ka marrë vesh që në vitin 1991 ka rënë diktatura dhe duhet të lë stilin, retorikën dhe mentalitetin e prokurorit totalitar në sallën e kuvendit. Ka shkelur kushtetutën dhe sot kryesisht duhet të ndërhyjë për shkelje të kushtetutës së Republikës së Shqipërisë organet kompetente ligj zbatuese. Nuk dhunohet, nuk kërcënohet parlamentari dhe salla parlamentare. Nga asnjë lloj ministri dhe aq më tepër nga një ministër jashtë parlamentar i brendshëm. E dyta, ku jemi? Jemi në tempullin e demokracisë, në kuvendin e Republikës, apo në kampin e refugjatëve në Gjadë? Javën e kaluar, tentova të hyjë në parlament, pa pasur asnjë dënim. Më penguan në mënyrë sistematike punonjësit e gardës me një heshtje dëshmi të asaj se po zbatonin verbërisht urdhra. E njëjta gjë ndodhi edhe sot, dy herë. Madje në rastin e dytë edhe me një gjup patronazhisti, me urrëtie nacionaliste, duke më kujtuar edhe identitetin tim etnik. Sot po drejtoni një parlament dhe takoni brezit të ri të parlamentarëve, zonja kryetare. Është kjo frim që dëshironi të mbizotëroj dhe të prevaloj në marrëdhëniet midis nesh. Prandaj do t'ju lutesha, merreni pak më gadal, merreni shtruar, se ka parë kjo sallë edhe trimërit të natyrave të tjera. Këtu kemi ardhur të debatojmë, të dialogojmë, me fjalën dhe jo me dhunën.
thërisni konferencën e kryetarëve. Nuk përjashtohen si kopet bagatisht parlamentarët me 10 dhe me 20 dhe me 30. Sepse këshu dashka shefi juaj. Çdo gjë ka një limit. Edhe verbëria e të qenit shërbëtor ka një kufi. Prandaj do t'ju lutesha thirrini arsyes, thirrini logjikës, thirrini ndërgjegjes parlamentare, zoti Shalsi, nëse ekziston, dhe lërini retorikat boshe me gogola. Ju faleminderit. Dëshiroj t'ju sqaroj të nderuar deputet. Edhe njerë dhe për herë të fundit, sepse nuk vlen ky diskutim. Garda Republikës dhe ka organizuar hyrje në salë në mënyrë të dinjitetshme të deputetve. Për shkak të dhunës së përsëritur të ushtruar mbi ta dhe mbi punonjësit e gardës. Do ju lutesha që nëse doni të diskutojmë në një parlament normal, të dënoni dhunën, të dënoni dhunën me djegje, të dhoni dhunën me sendet forta në goditje të kryetarit parlamentit dhe të deputetve, të dënoni pengimin e punës të deputetve të kuvëndit të Shqipëris, dhe pa tjetër, ne jemi të hapur të ulemi, jo vetëm në konferencën e kryetarve, po kudo, edhe në komisione parlamentare, edhe në komisione hetimore, edhe në komisione të posaçme. Është pa precedent që kuvëndi Shqipëris të sulmohet e të digjet në këtë farfeje. Sigurisht, ashtu si që ju merë një fjallën sot, edhe deputetet e shumicës kanë të drejt të marin fjallën dhe të mos dhunohen duke kryer detyrën e tyre. Ashtu si që duhet ta kryejnë detyrën e tyre të pa rrezikuar për jetën e tyre dhe për shëndetin. Ju lutem respektoni dhe Gardën e Republikës që bën një punë shumë të vështirë. Pa tjetër, për të gjitha këto, mos i dhunoni gardistët, mos i dhunoni njerëzit që janë në detyrë, mos dhunoni deputetët, mos digjni kuvëndin, mos hidhni molotov ndaj institucioneve të shtetit dhe zyrave të partive politike, se kjo nuk ka ndodhur kur në historinë e këtij vendi. Ktheju një arsyes dhe pa tjetër ne do t'i kthehemi tavolinave. Ashtu si që u dham mundësinë sot, si deputet kuvëndit, të merë një fjallën, duhet të kuptoni që të gjithë kanë të drejtën e fjallës. Vijojmë me rendin e ditës. Interpelancë me Ministren e Turizmit dhe Mjedisit, zonjën Mirela Kumbaro, kërkuar nga deputeti Zoti Agron Sheaj. Zoti Agron Sheaj, duke respektuar minutazhin, keni të drejtën e parashtrimit të interpelancës 7 minuta. Zonja kryetare, kam kërkuar fjalën për procedurë. Tani kuptohet që kjo nuk është asgjë në krahasim me çfarë ka ndodhur në këtë parlament. Zoti Sheaj, ju dham fjalën për procedurë. Siç kam folur edhe të tjerë. E keni kërkuar sërish? Zonja kryetare, po, e kam kërkuar sërish. Për një çështje tjetër? Po. Okej, zoti Sheaj, keni fjalën për procedurë, po. Faleminderit. Zonja kryetare, të thuash ishte shumë domethënë se ajo që tha përfaqësuesi i majorancës, shikosini ka ta ndisur. Por në fakt, kush e ka ta ndisur opozitën kështu? Edhe kjo është që majoranca të mburet me se si ka ta ndisur opozitën, kjo mund ndodhi vetëm në Shqipëri, zonja kryetare. Tani, Shalsi e di shumë mirë se për çfarë protestojmë ne. Shalsi dhe bashkë me Ramën, në fakt, pasi si majorancë keni vjedhur edhe taksat e qytetarve të bashkimit Europian, pavarësisht se bashkimi Europian thot që nuk është bërë mjaftushëm për luftën kundër korupcionit dhe ju mbajtën 10 vjet në pritje, sepse nuk po bënit mjaftushëm në luftën kundër korupcionit, po përkundrazi, hapi negociatat, sepse bletheshtjen e bashkimit Europian në përmjet kampit të migrantve. Tani, ju lutem, zonja kryetare, ju kërkoj të lejoni të hynë në kuvënd deputetet që nuk janë përjashtuar, dhe që të vazhdojmë seancën, dhe të kryoni kushtet në këtë parlament, sepse është detyra juaj, është përgjegjësia juaj. Ju nuk jeni përfaqësuese majorancës, zonja kryetare.
Ju jeni kryetari e kuvendit, dhe nëse kuvendi është në këtë gjendje, përgjegjësia është e juaja. Ju duhet të jepni zgjidhje kësaj gjendje, dhe jo të sulmoni opozitën, bashkë me ministrin e brendshëm, siç tha kolegu Papik Turpi, ministri i brendshëm kërcënon deputetët në kuvendin e Shqipërisë, deputet të zgjedhur. Ky është absurdi, kështu që krijoni kushtet që të vazhdojmë dhe të dëgjojmë çfarë ka për të thënë ministria për trafikun e mbetjeve toksike dhe për importimin e mbetjeve toksike dhe trafikimin e tyre në gjithë botën. Faleminderit. Kjo është kërkesa ime. Më vjen keq t'ju informoj, zoti Sheaj, që lejen që deputetët të hynë në këtë kuvend dhe të sillen normalisht, duhet ta kërkoni diku tjetër, jo te kryetaria e kuvendit Shqipërisë. Ju e dini shumë mirë që lejen nuk e marrin te unë, e marrin diku tjetër. Uroj shumë që deputetët të lejohen të vinë në kuvend dhe të kryejnë detyrën e tyre me dinjitet. Do ta mbani interpelancën, zoti Sheaj? Zonja kryetare, lejoni deputetët e opozitës të hynë në parlament. Ajde vemi bashkë tu nëse keni kurajo. Ajde shkojmë bashkë atje dhe shikojmë se si përfaqësuesit e opozitës se nuk që duan fjallet, të hynë në... Ju folët. Tani, zoti Sheaj, jemi në pikën e interpelancës. Fillojmë duke respektuar minutazhin e përcaktuar në nenin 96 të rregullores. Zoti Sheaj, ju keni kërkuar këtë interpelancë. Do i lutesha kolegëve tuaj, deputetëve këtu, t'ju lejojnë të merrni fjalën dhe të vinin në këtë foltore për të kryer interpelancën me ministren e mjedisit dhe turizmit. Ju lutem, merrni fjalën. Zonja Vokshi, ju lutem, lejojeni zotin Sheaj të vijë në foltore dhe të marë fjalën për të kryer interpelancën e tij. Zoti Sheaj, keni fjalën. 7 minuta. Zonja kryetare, ju lutem, lejoni që antarët e opozitës, deputetët e opozitës që nuk janë të përjashtuar. Zoti Sheaj, ju lutem se nuk mund ta bëjmë këtë replik pa fund. Nuk i pengoj as i lejoj unë. Lejen duhet t'u jap dikush tjetër. Janë të mirëpritur në sallën e kuvendit, janë të lirë. Ministri i Brendshëm, komandanti i gardës garantojnë hyrjen e tyre përmes një korridori. Të vinë dhe mos dëgjojnë e mos të zbatojnë urdhrat paligjshëm. Kaq. Tani do e mbani, nëse nuk do e mbani interpelancën, atëherë konsiderohet e kryer interpelanca. Do ta merrni fjalën në foltore? Ju lutem, do ta lejoni zotin Sheaj të marr fjalën në foltore? Zoti Sheaj ka fjalën në foltore. Ju as mund ta intimidoni zotin Sheaj, as mund ta pengoni, po të mbaj interpelancën e tij. Zoti Sheaj e konsideroj që nuk do e mbani interpelancën tuaj. Dakord, vijojmë. Vijojmë me çështjen tjetër të rendit të ditës. Raporti për veprimtarin vjetore të kontrollit të lartë të shtetit për vitin 2023. Në përputhje me nenin 164, pika 2 të kushtetutës, nenin 103 të regulores së kuvendit Shqipëris, nenin 31 të ligjit nr. 154-2014 për organizimin dhe funksionimin e kontrollit të lartë të shtetit, sot do të paraqes raportin vjetor për vitin 2023, kryetari zoti Arben Sheu. Zoti Sheu, keni fjalën, ju lutem garantoni mundësinë e zotit Sheu për të mbajtur fjalën. Zoti Sheu, ju lutem mos kërcënoni kryetarin e kontrollit të lartë të shtetit. Ka për të kryer detyrën e tij do raportoj në kuvendin e Republikës Shqipërisë. Ju lutem punojësve të gardës të garantojnë sigurinë e zotit Sheu, të lëvizin mjetet e rënda dhe karriket që janë vendosur në foltore dhe zoti Sheu, ju lutem
mbani fjalën tuaj. Lutem garantoni mundësin e Zotit Sheaj për të raportuar në kuvënd. Po, faleminderit Zotit Sheu. Mos ju lutem, mos cënoni kryetarin e kontrollit lartë të shtetit, mos prekni mjetet, mos i nxirrni nga funksioni. Zoti Doda, ju jeni përjashtuar nga seanca. Zoti Doda, jeni përjashtuar, ju lutem punojësve të gardës të garantojnë foltore. Zoti Sheu, vioni. Ju lutem, ju... Se e, ca kolegë tu më kërsun me jetë mu, me kokë. Ja, mikrofon aty, o si dhe plasë. Të nderuar kolegë deputet, ju keni kërkuar ka kohë që të dëgjoni raportin e kreu të kontrolit të lartë shtetit. Kjo është mundësia juaj, ju lutem respektojeni, garantoni sigurinë e ti, Zoti Sheaj mund të vioni. Zoti Sheu mund vioni. Mund të tjene një situatë normale, jo situatë jashtë zakonshme kur prea shto gjithë opozitën. Dhe kur që e shfrytoni dhe tani? Të nderuar deputet, ju tërheq vëmëndjen, ju lutem uluni në vëndet tuaja. Është vetëm në dignitetin tuaj që të uleni në vëndet tuaja. Deputetët të vinë në salën e kuvëndit nuk kanë kurfar pengese. Ju lutem, po. Zoti Sheu, ju jeni e përjashtuar nga seanca dhe jeni... Zoti Doda, hiqeni, ju lutem, dorën tuaj të nderuar nga ajo foltore. Ju lutem, hiqeni dorën nga ajo foltore. Jeni i përjashtuar nga seanca. Ju lutem, lejoni Zotin Sheu të mbaj fjalën. Atëherë nuk dëshironi që Zoti Sheu, kreu i kontrollit të lartë të shtetit, të paraqes këtu rezolutën. Jo, nuk e dëshironi, sepse ju nuk keni asnjë interes të dëgjoni raportin e kontrollit të lartë të shtetit. Atëherë, në bazë të nenit 103.7 e rregullores, lexohet projekt rezoluta nga Komisioni për Gjegjës, Komisioni për Ekonominë dhe Financat. Fjallën e ka zonja Eslemvera Zake. Nga vëndi ju lutam. Faleminderit. Përshëndetje kryetare, faleminderit. I nderuar kryetar, duke ju kërkuar ndjesë edhe në emër të deputetëve të opozitës, jeni lirë të largoheni. E nderuar kryetare, të nderuar kolegë, duke vlerësuar rolin e kontrollit lartë të shtetit si institucioni më i lartësor i auditimit të jashtëm Republikën e Shqipërisë, duke vlerësuar rëndësinë e funksionimit të këtij institucioni mbi bazë të garantimit të parimeve të pavarësisë, integritetit, objektivitetit, përgjegjshmërisë, interesit publik, profesionalizmit, bashkëpunimit dhe transparencës, duke mbështetur dhe nxitur kontrollin e lartë të shtetit për të punuar, kontribuar për një qeveri mirë në përmjet parandalimit dhe luftës pa kompromis kundër korupcionit, rritjes së besimit publikut dhe nxitjes përdorimit me ekonomicitet.
kvalitet, eficiencë dhe efikasitet të fondeve publike në përputhje me kuadrin ligjor, në fuqi dhe praktikat më të mira të BE-s, standardeve ndërkombëtare të INTOSAI-t, ku vendi vlerëson veprimtarinë e kontrollit lartë të shtetit gjatë vitit 2023 në këto drejtime. Angazhimin institucional për kryerjen e auditimeve në pajtueshmëri me standardet dhe praktikat ndërkombëtare të auditimit, duke bërë të mundur përfundimin dhe vadimin e 160 auditimeve në 195 subjekte në nivel vendor dhe qendror. Adresimin e numrit total prej 5759 rekomandime për institucionet publike të audituara, vijimin e punës për rritjen e dobisë së rezultateve të auditimit duke zbatuar dhe zbuluar parregullsi dhe shkelje financiare në fushën e menaxhimit të ardhurave dhe shpenzimeve të buxhetit, administrimin e pronës shtetërore dhe prokurimit publik. Realizimin e auditimeve të posaçme për 141 subjekte të audituara lidhur me nivelin dhe zbatimin e rekomandimeve të lëna, nga i cili ka rezultuar sa janë pranuar dhe janë pranuar 97% e tyre, ku 75% të cilat janë zbatuar plotësisht ose pjesërisht nga institucionet e administratës shtetërore, duke treguar për një përmirësim të ndjeshëm të këtij treguesi. Intensifikimin e veprimtarisë dhe zbulimit të ndëshkimit të korrupsionit në bashkëpunim me strukturat e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, prokurinë e përgjithshme dhe prokurorinë e juridiksionit përgjithshëm. Përmirësimin e kuadrit metodologjik në përputhje me standardet ndërkombëtare të auditimit, përfshirë rishikimin e plotë të rregulloreve, procedurave të auditimit, hartimin e metodologjisë dhe përmirësimin e rregullave në shkrimin e raporteve dhe rikonceptimin tërësor të regjistrit të rekomandimeve. Ka finalizuar auditimet pilot në kontratat e koncesionit për ngritjen dhe operimin e shërbimit skanimit kontenierve dhe automjeteve tjera Republikën e Shqipërisë dhe tarifën e skanimit dhe përfundimin në teren të auditimit të dytë pilot për shërbimin dhe markimin e monitorimit karburanteve. Të realizuara në kuadër të përpjekjeve forcimin e mbikëqyrjes kontratave të koncesionit dhe partneritetit publik-privat në Shqipëri i financuar nga në bashkëpunim me sekretariatin e çështjeve ekonomike të Zvicrës. Duke i kërkuar një angazhim më të plotë kontrollit lartë të shtetit, po kaloi në rekomandimet që adresohen për vitin 2024 dhe në vijim për 6 mujorin e vitit parë të 2025-ës. Të përmirësoj punën audituse në përmjet implementimit të metodologjisë për auditimin e koncesioneve dhe PPP-ve. Të intensifikoj bashkëpunimin me sajt homologe dhe në veçanti për zhvillimin e një numri më të madh auditimesh të përbashkëta të performancës dhe IT-s për tema që prekin çështje mjedisore, ndërmarrjet e veprimeve urgjente për të luftuar ndryshimet e klimës si dhe sigurin ndaj sulmeve kibernetike. Të bashkëpunoj me nën komisionin për auditimin e sektorit publik për zbatimin e rekomandimeve, duke i pajisur antarët e tij gjithashtu edhe me informacione nga praktikat më të mira, duke përmirësuar cilësinë e raporteve dhe rekomandimeve, duke vendosur një balancë të drejtë midis rekomandimeve me ndikim afatgjatë dhe atyre afatshkurtër në shembull të NAOS, pra zyrës kombëtare të auditimit të Anglisë, dhe të prezantoj brenda dhjetorit vitit 2024 një model informacioni në formën e newsletter i mujor, si dhe modele raportimi më të thjeshta, më të përmbledhura dhe më të kuptueshme. Të realizoj auditimet performancës në fushat që lidhen me objektivat e zhvillimit të qëndrushëm, të ketë prioritet auditimet në të gjitha institucionet e pavarura që raportojnë në Kuvendin e Shqipërisë dhe rezultatet e tyre t'ia paraqesë Kuvendit, të planifikoj kryerjen e auditimeve në marrëveshjet e nënshkruar në sektorin e hidrokarburëve, në veçanti atyre kontratave të cilave u ka përfunduar afati zbatimit, t'i paraqesë Kuvendit rekomandimet e nevojshme për përmirësimin e kuadrit ligjor në auditimet e kryera në institucionet e administratës shtetërore, të rrisë angazhimin në plotësimin e përditësimit periodik të platformës ndër institucionale online të Kuvendit dhe t'ja raportoj në vijimësi rekomandimet e lëna nga auditimet e mëparshme, të angazhohet për plotësimin e vakancave me qëllim plotësimin e kapaciteteve dhe mirë administrimin e burive njerëzore dhe në veçanti të stafit të angazhuar me veprimtarinë audituese, të angazhohet në përcaktimin në mënyrës së metodologjisë së përllogaritjes së dëmit ekonomik që i shkaktohen buxhetit, të evidentuar mbi bazë periodike vjedhore, reflektuar nga praktikat më të mira, KLSH të nisë zhvilloj me partnerët e UAI përfshir Sigma dhe të tjerë një proces të vlerësimit dhe analizës së strukturës dhe burimeve njerëzore si dhe rritjen e efektivitetit të tyre në punën audituese, gjithashtu të ridimensionojë në përputhje me ligjin rolin dhe përgjegjësitë e tij në raport me auditimin e brendshëm të institucioneve, funksionimin, integritetin dhe efektivitetin
shëndetin e tyre. Të angazhohet në shumë drejtime në shtimin e kanaleve të komunikimit që ato të jenë sa më të aksesueshme për publikun dhe të artoj një platformë dhe hapësirë të dedikuar të ankesave dhe kërkesave për publikun dhe në fund KLSH të zhvilloi rregullat brendshme për të bërë më shumë transparent procesin e caktimit të audituesve, për të bërë publike që në nisje të auditimit planin dhe kozjatën maksimale tyre. Faleminderit. Faleminderit zonja Zake. Pyetje nuk janë depozituar. Këtu përfundon debati për këtë pikë të rendit të ditës, duke falenderuar edhe zotin Sheu si dhe Komisionin për Financat dhe Ekonomin për punën e tyre shteruse mbi përgatitjen e kësaj rezolute dhe mbi ballafaqimet përkatëse. Vijojmë me rendin e ditës projektligj për disa ndryshime dhe shtesa në ligjin numër 10.1465, datë 29.9.2011, për shërbimin veterinar në Republikën e Shqipërisë i ndryshuar. Fillojmë diskutimin me paraqitjen e projektligjit nga nismëtari, zonja Dena, i keni fjalën. Faleminderit kryetare, nderuar koleg deputet. Projektligji për shërbimin veterinar i ndryshuar ka për qëllim të përcaktojë rregullat për prodhimin, regjistrimin, tregtimin e produkteve mjekësore veterinare të prodhuara në Republikën e Shqipërisë. Me ndryshimet e propozuara synohet që të ofrohet mbështetje për konsumatorët, fermerët, klinikat, farmacitë veterinare, si dhe operatorët e prodhimit dhe importuesit e produkteve mjekësore veterinare. Kjo, duke rritur standardet e prodhimit, tregtimit të produkteve mjekësore veterinare të prodhuara në vend, me qëllim për të garantuar sigurinë dhe efektivitetin e tyre. Projektligji përfshin detajimin e procedurave që sigurojnë prodhimin cilësor të produkteve mjekësore veterinare, duke u bazuar në parimet dhe praktikat e mira të prodhimit. Po ashtu do të rritet kontrolli mbi prodhimin e këtyre produkteve, duke forcuar sistemin e kontrollit zyrtar për të mbuluar të gjithë zinxhirin, nga importimi i lëndës aktive deri në vendosjen në treg të produktit mjekësor veterinar. Të gjitha kompanitë që do të prodhojnë produkte mjekësore veterinare